Plakët përpinë shtëpinë e familjes Kasa mbrëmjen e 17 majt në Seferan të Belqit. Kërë familjarin e Vrus Kasa rëfen gjarjen me slotësh. Kërë hynë a mene, një dhëmë që i kishe tërposhë, i hapa dherë, shukon, në qimi mathë. Oh, po këllë dhëmë ati. Hynë a këllë dhëmë a qullit dhusës. Tavani, ishe djekur komplet, kishe rënë karvate, kishe marë komplet. Telefonin për momenin se gjitha, dhele fidonë a thira vlanë jahën. Ja i oftoj në ori, gjithë me radhë, erdhë, me markush, me pomba, dhane murë, nuk do të njofton zjarëfisët, erdhë zjarëfisët, erdhë policia, mu më da gjithë madhe, shpia, ka del 4 rrugës. Atënata ishte i vetëm në shtëpi, ndërsa bashkëshortja e së murë ndodhej në Greqi për kurim. Grurë e qova Greqi, sa kam të peru në kansë, në gjoksit, për kurim, dhe u blokunë e ne, po të shëgjon nusja, edhe djali, edhe mesa në atë dhëmë, dhe ishtë ndjekur të gjithë. Shtëpia dyshohet se u doqë nga një shkëndi elektrike, tashmë familja e përbërë nga 5 antarë kanë mbetur në qiell të hapur. Në Gërmadha kanë vendosur një çadër të dhuruar nga bashkia e Belqit. Tani kërkojnë ndihmë, nga shteti, nga bashkia, nga të gjithë, që të ndihmoj se unë jam në qiell të hapur. Krye familjari apelon për ndihmë pasi nuk kanë të ardhura për të ndërtuar shtëpi të re. Gjithashtu kanë hapur një numër llogarie për të gjithë ata që kanë mundësi të kontribuojnë.